të dasit Macedonas të cilët punojnë përkohësisht në Gjermani dhe ata që planifikojnë të vazhdojnë të jetojnë në këtë vend, presin që më në fund të hyjë në fuqi vendimi për të cilën rënë dakord dy qeveritë për njohjen e lejeve të opozitjes. Zëvendës ministri për punë të brendshme Agim Nuhiu në një prononcim për Art Channel thotë se vendimi ka kaluar në qeverinë e Macedonisë dhe së shpejti pritet konfirmim nga qeveria e Gjermanisë. Duke pas përbazë interesat e qytetarëve tanë të cilët veprojnë në Gjermani, disa herë kemi marrë veprime të caktuara që të mund patent shoferit të njifet edhe në Gjermani. Sigurisht që unë do dua që të apeloj të gjithë qytetarët cilat presin një gjë të tillë të kenë durimin për faktin se ne të gjithë veprimet procedurale administrative në shkallë të Ministrisë së Brendshme dhe në shkallë të Qeverisë së Republikës së Maqedonisë i kemi konsumuar dhe tani presim vetëm autoritetet e Gjermanisë të dakordohemi për përcaktimin e datës për nëshrimin e kësaj marrëveshje. Me vetë nëshrimin e marrëveshjes do të fillojnë edhe të prodhojnë efektet juridike pa pasur nevojë për formalitete të tjera. Nuhiu shton se marrëveshje bilaterale vendi ka me Italinë, Spanjën, Malinezi dhe Shqipërinë, ndërsa në fazën përfundimtare janë bisedimet me Kosovën, ndërkaq që me Turqinë janë në fazën fillestare. Ne si shtet dhe si Ministri e Mbrojtshme kemi marrëveshje bilaterale me disa vende të Bashkimit Evropian dhe të rajonit. Për njëje reciproke të patent shoferit kemi me Italinë, kemi me Spanjën, kemi me Malinezi, kemi me Shqiprin, pritet që shpet edhe të nëshuat marveshje për njoj reciproke të patent shoferit edhe me Kosovën, kemi nëzitur edhe me Republikën e Turqis, dhe duat të saktësoj për opinionin e shtëpisuaj televizive, se me të gjitha vëndet tjera të cilat kanë aderuar në konventën e Vienës për komunikacion rrugor, ne kemi edhe ndrim të patent shoferave me këto shtete, si bie fjala me Austrinë, kemi me Belgjikën, me Ungarinë, me Rumaninë, me Çekinë dhe me vende të tjera. Ndryshe, shtetet nga Ballkani, të cilat nuk janë anëtare të Bashkimit Evropian, kanë nënshkruar marrëveshje dypalëshe për rregullimin e kësaj çështje. Bisedimet mes ministrive kompetente nga Berlini dhe Shkupi për rregullimin e çështjes së njohjes së lejeve të vozitjes kanë filluar para një dekade, gjithsesi në vitin 2007. Qytetarët e Maqedonisë në Gjermani vitin e kaluar iniciuan një peticion online me qëllim që të përshpejtohet njohja e lejeve të vozitjeve nga shteti gjerman.